Apo merri me një foto atje, sa nërë kjo kryetari Lazaratit, qa do që ka artu para, ke si jelë ti kryetari Lazaratit, pra apo kundra drogës është kjo Lazaratit. Të nderuar qytetarë që në ndishtni, përfshi dhe kryetari në komunës Lazarat nëse është atje. Vjen nga një ndeshje futbolli me policinë e shtetit, ku drejtori i këtij tha nuk pash kanabis. Nuk ka arsye të mos jetë atje. Ka dalë lajmi në për mediat botërore që protesta opozitës dështoi për shkak se trafikantët ja morën protestën Saliut dhe në krye protestës nuk është më lulëzimi, por është Dasho. Të lumadhin e Lazaratit, pse sot deri këtu atë? Pa i për çfarë erdhi? Në emër të kultivuesve apo në emër të ndërstarëve, si kuptova? Këtu pak para jush takova kryetarin pas se të vi këtu kryetarin e komunës Lazaratit. I them Dasho, po tha, kam ardhur për të folur për të